S'më pengojnë hiç, unë i shaj direkt, bile live i kam sha. Po më shar mua direkt live. Këne unë isha live, që në rast që ndodh diçka me pas dëshmi, këne theshin njerëzit thërrë ti kjesë, po ti pse s'po thi kjesë, po komenton atë. Çka u Kujdes kalle, familjet, mos u me pas kalle. kujdes, për çfarë po tham, kujdes familjes e rryma. As vetë si afron rrymës. Normal. Si e thojnë popullata, me rrymë edhe me shtet mos luj. Me thonë që runë sa ne këne, po çfarë të runi unë jam të shpërndan ndihma midis pandemisë. Sot pengojnë çto komentet negative ose komentet të tilla fyse në rrjetet sociale ose ty ose familjes tënde? Jo, mu s'më pengojnë hiç, unë i shaj direkt bile live i kam sha. Jo, e dini shumë herë po për zotin. Unë i shaj live, valla, më shar mua direkt live. Edhe 100.000 vetëm këqyrin sot. Bile bile, nuk kam qef shumë me eskalu sanat. S'kam qef. E përmende punën e live-it edhe ka raste kur ke qenë live edhe ka ndodh edhe sen e live. Çka u kon diçka një me telat rrymës, me Po, çka u kujdes kalle, familjet, mos u me pas kalle. kujdes, për çfarë po tham, kujdes familjes e rryma. Po për zotin, po ka ndodhur çashtu ka qenë ajo tash. Interesant të konë, këne unë isha live, që në rast që ndodh diçka me pas dëshmi, këne theshin njerëzit thërrë ti kjesë, po ti pse s'po thi kjesë, po komenton atë. Po kupton logjika. Po çka më bëhet tash njerëzit kanë vakt me baj gore. Edhe pse ti po e përmend edhe vetë që je shumë i drejt për drejt edhe nuk ta nin kështu je shumë direkt në tënat, po cilat kanë komentet mas çasaj videos që u bë virale? Do halal të kohë, do theshin thërrë kjesin ti, unë me Ajo. thi kjesin. A unë isha live, s'kisha ti telefon, ti të telefon. Unë do isha, qëre, ka raste që mund më fshin do një dëshmi. Edhe unë ta garantoj me jetë, po dalë ke ndonjë familje, ndonjë familjar për asaj derës, direkt ka ma ishte në tension të lartë. Ai tensioni ishte u kolla, e keni pa video. Po. Edhe unë, as vetë si afron rrymës. Normal. Si e thojnë popullata, me rrymë edhe me shtet mos luj. Dy zene këto. Edhe unë e thash në atë me sinceritetin më të madh, e maj men atë kohë, po mu vjen mirë që u bo viral, se pa dhon pare, mu bo viral për të mirë është super. E kështu Po gjë. mos bona viral për të keq. E, për të mirë, Janë të mirësarme. Pa dyshim, po. Ti i ki këgja do meme kështu që të kanë rrëshit po ndoket, S'ka ose i virus. ke bu me qëllim? S'ka virus, jo, ka rrëshit vallai. Ata janë ka virus, s'ka virus, ata ka pas artista shkojshin ma disa a marrshin para se di për ministrin në atë kohë. Po mendoj që kanë fushata për pagesë, me thonë që runë sa ne këne, po çfarë të runi unë jam të shpërndan ndihma midis pandemisë. Ndoshta e kom pas edhe në Covidin, po Po, se e kom kom thonë. kalu. Jo se kom thonë, pse se unë kam nevojë me traumatizu popullin. Unë jam person që vetë shpresë ndjell, edhe shpresë kam e pas gjithmonë. Edhe po më intereson me di se na si popull, si për të mirë, si për të keq, gjejna, kena diçka për me thonë, po më duket krejt gazetar jena kështu, kur vjen puna për me dhonë, për me lëshu një koment, cilat kanë komentet mas kësaj s'ka virus. I keni po vetë. Po ti t'ka met na një kry. Po del në farë shkencëtari kështu për shëndetësi, që po do të kanë pregaditur ai ne ma rrugën. Ma çojnë, ma dërgojnë mu çat link që edhe thonë, o vëlla e kishe pas mirë tash. Ata se hala ma mirë ke me pas. Ma vonë.